Ju si e shihni këtë vizitë të Vulin? Edhe në fakt e përmendët që është i shpallur në ngrata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, mirë, për Stanën po flas, do thotë ky dëshiron faktikisht që ta jetë i mëshirshëm ndaj presidentit të Serbisë duke deklaruar se Vulin kanë përfaqësuar. Do thotë kjo është vizitë zyrtare, nuk ka shkuar atje. Pra, qëndrimi i zbutës në rastin konkret dhe vijon të fajsoj Kosovën për gjithçka ndodh. Po, unë po besoj që Kosova ju ka mbetur si kujdestare. Do thotë për kritika, çfarë do të i bëjnë, mirë po edhe një herë po e përsëris vetveten, me qëllim për ta mbrojtur presidentin e Serbisë, Stano e Sulman Vulinin, duke deklaruar se ai kanë përfaqësuar në takim me presidentin e Serbisë, sigurisht që e përfaqëson shtetin, sepse ai atje nuk ka shkuar as për skenë. Pse po e mbron presidentin serb Vučić gjithmonë në vijim të analizës tuaj, nëse qëndron e tillë? Po për shkak se Serbia luan loja jo vetëm të dy fishta, pa të shumë fishta. Në të njëjtën kohë ka raporte tepër të mira, thuja se vllazërore, me Rusinë, dhe është deklarata edhe sotme, edhe më hershme, që këta kur nuk do të vëjnë kurfar sankcione në raport me Rusinë, për shkak të invadimit të saj, për shkak të luftës që po e bën luftë pa drejtë në Ukrainë, dhe është krejtësisht në vijë të kundërt me politikën e Bashkimit Evropian. Ndërsa në të njëjtën kohë Stanët deklaron që presidenti i Serbisë Vučić deklaron krejtësisht tjetër, do thotë këta janë me një sy të themi kahrosia, me syrin tjetër të cilën kanë të fshehur kisën nga Bashkimi Evropian, dhe këte bëjnë për të vjelur fonde nga Bashkimi Evropian. Janë miliarda e miliarda euro në pyetje që fatkesisht Serbia po i merë dhe i ka marrë edhe më herët, ndërsa ata nuk e ndërprejnë bashkunimin me Rusinë, i cili është shtet armisor, i cili shtet po faktikisht po vetë pa fajshëm në Ukrainë dhe i cili ka pretendime që të hapë zjarin e luftës edhe në Balkan dhe Gjetiu. Vulin ankohet për çështjen e Kosovës, ankohet për çështjen e Bosnjës, kinse sërbët jeshtë nuk për apo bëjnë në Republikën Sërbe. Në Bosnjë, tentativa e tyre është që t'i bashkohen Sërbisë, po ashtu tentativa e tyre është që të formojnë një asociacion me kompetenca ekzekutive në teritorin e Kosovës, dhe që pastaj normalisht të kërkojnë shkutjen prej teritorit të Kosovës dhe teritorit të Bosnjës që ta formojnë atë botën sërbe që e quajnë. Unë do ta bëja një pyetje jo për ju sigurisht, po vetëm për të menduar për çfarë arsye nuk kërkojnë autonomi të tillë për sërbët në Kroaci, të cilë sërbë janë 4 fesh më tepër numerikisht se sa që janë në Kosovë. Të thotë më thjesht, ka 4 herë më tepër sërbë në Kroaci se sa që ka sërbë në Kosovë, dhe për çfarë arsye nuk kërkojnë diçka të tillë atje, sepse Kroacia faktikisht e çliroi vetveten me luftën çlirimtare që bën nga okupimi, ndërsa Kosovë që u deshtë edhe fakturit ndërkombëtar, na u deshtë edhe NATO, na u deshtë edhe Amerika, edhe Gjermania, edhe të cilë të tjerë, dhe këta pastaj japin të drejtë që Kosovë ta kritikojnë për gjithçka, edhe pse ata e dinë faktikisht që po bëjnë gjëra që nuk do duhet t'i bëjnë. Dhe të gjitha këto zhvillime, avokat, si mendoni se do të ndikojnë në një mundësi për t'i rikthyer palët në tryezën e dialogut? Ky Llajçak i cili e dinë edhe vetë që është ndruar në figurë qesharake, sepse prej ditës parë deri në ditën e fundit tani ishte, do thotë, në media që i është zgjatur afati i tij, edhe për 5 muaj do të jetë në pozicionin që është. Ai do të vijë nesër në Prishtinë, në Kosovë, në tentativë për të përgatitur një takim të arshëm, të supozuar në mes të zotit Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Vučić, gjë që do të jetë e pamundur. Me kë do të takohet në Kosovë? Është bërë me dije agjenda zyrtare? Jo, ende nuk është bërë, apo s'pa, unë nuk e di, besoj që ai do të ketë tentativa që të atakoj Albin Kurtin, ndërsa mbarët prej ti se, si pas agendës së ti, se Albini nuk i rrenë nga ditu as Stanës, zëdhënësit të Bashkimit Evropian, as Llajçakut dhe as kuj. Do të thotë këta vinë thuja se për të arsyetuar rrogat e tyre dhe i kanë rrogat të majme që i paguën Bashkimi Evropian nga taksa pagusit e Evropës dhe kanë një staf relativisht të madh, të cilë thirë duan të mbajnë gjallë dhe pse e din që atë që Farstano ka bërë është një pozicion i vdekur. Edhe ai vetë din që gjallësat janë minimale që të organizohet një takim i tillë posaçërisht, kur pretendimet janë që të negociot për 9 betona të urës së Ibrit, respektivisht për urën e cila është në Mitrovic, të cilë betona janë faktikisht aspekt formal, figurativ, sepse ura edhe ashtu është funksionale për këmësorë,
dhe ka ura të tjera ku ka qarkullim normal që situata është krejtësisht të themi normale, mirë po ato që farë paracesin, ata betona që janë nëndu, nga pëshkuar i kam numruar, janë aspekti figurativ, dhe thëtë që në momentin që hiqen këto, atëherë besoj që Albin Kurti e ka kryer misionin e normalizimit të situatës në Veri, sepse prap për them këta betona pengojnë vetëm qarkullimin e makinave, por ka urat të tjera, shumë afër tyre dhe qarkullimi është i lirë, dhe për e them për të 100-ën herë për ata që na shohin në Shqipëri, apo kudo tjetër, situata në Mitrovicë dhe në Veriun në Kosovës për vitet e fundit, prej që është në qeveria Albin Kurti, është normale, është thjesht si në Prishtinë. Kush nuk beson, mund të shkojë sepse është dikur rreth 40 km. E qartë, avokat, mos heqja e këtyre bllokeve të betonit në ur, edhe pas ekspertimit teknik, a është në një farë mënyre një tërheqje apo po fiton kohë Albin Kurti? Jo, nuk është tërheqje, sepse janë bërë testimet, dhe thëtë me qenë se ai ur nuk është përdorur për shumë decenje, nuk është përdorur faktikisht prej vitit 1999, fundi vitit, dhe është darë që të bënë edhe këto aspekti teknik të shifet të matje për qëndrushmërinë e urës. Pastaj kemi pasur edhe situata të tjera për të parë se si është e mundshme që të qarkullohet, do thotë, në pjesë pa kurfar rrezikshmërie, dhe mendoj që është çështje e kohë se kur do të hapet. Mirë, Albini nuk e bën këtë kryen vete. Albini për çdo potez që ka bërë i ka njoftuar faktorin ndërkombëtar, dhe faktorin ndërkombëtar kur ka ardhur në mat pozicion për t'i kryer gjitha veprimet në interes të Kosovës, thjesht e ka mbyllur gojen, sepse e din që janë situata normale që dikush duhet ta kthejë normalitetin në atë pjesë vendit të vet, dhe po të garantoj që edhe shtetet edhe përfaqësues e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe ambasadorët që janë Bashkimit Evropian, ambasadorët e shteteve miqe për të flasë, në momentin që i kryejnë këto takime dhe këto deklarata që japin, e din edhe ata që po flasin kundër një normaliteti. Paramendojt po kërkojt që Albin Kurti mos ta respektoj kushtetutën e vetë, ligjin e vetë, ndërsa këta kanë hargjuar miliona, qindra miliona, duke në mësuar neve implementimin e ligjit, sundimi ligjit, këto prala që i kanë bërë për 25 vite që duket nuk ju besojnë asata vetë, dhe besoj që kushdo që dënë që ta respektoj ligjin e shtetit të vetë duhet quhet hero dhe jo pengusë i normalizimit të kësaj pjese të shtetit tonë. Qartë, avokat, gjatë të gjithë analizës tuaj ju e cilësuat si një situatë kalimtare, do të kaloj shpejt pa një ndikim të drejtë për drejtë, edhe pse nga përfaqësues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës është bënë në diskutim edhe partneriteti me Kosovën për shkak të këtyre qëndrimeve të pakoordinuara. Por në fakt kemi parë edhe presidenten Osmani që të jetë thuajse në të njëjtën linjë me faktorin ndërkombëtar, duke i kërkuar apo sugjeruar Kurtit që do duhet të koordinohet për para se të marrë vendimet të tila. Po që se do të kishte një koordinim në kuptimin e plot të fjales, koordinim, ne faktikisht do të ahomnim këtë pjesë të teritorit tonë. Me siguri që Albin Kurti i njofton ata, për kur është në interes të shtetit, në interes të normalizimit të pjesës më vitale të shtetit tonë, nuk ka nevoj që gjithë shka të themi, sepse asgjë nuk është bërë fshehtas, asgjë nuk është bërë natën, asgjë nuk është bërë në mënyrë sekrete në shtetin tonë, gjithë shka bëhet publike, por me siguri që Josa Osmani si presidenti, sigurisht që duhet jetë pak sa më e zbutur, më bëhet të flasë me çështjet të raporteve me ndërkombëtarët, ndërsa roli i kryeministit është ekzekutiv dhe thjesht ky i ekzekuton vendimet që i merr qeveria, e sigurisht që njoftohet edhe presidentja para prakisht, por janë role të ndara me qëllim të njëjtë. Askush nuk mund të thotë që qëllimi i presidentes është në kundërshtim me veprimet e kryeministrit, Vjosa Osmanit me Albin Kurtit, janë në vit të njëjtë dhe sigurisht që raportet e tyre janë shumë të mira, mirë po ja që posti presidentit gjithkund është paksa më ndryshe. Vijon alianca mes tyre? Sigurisht që po, dhe në zgjedhjet e ardhshme që do t'i kemi në shkurt të vitit të ardhshëm, do t'jenë bashkë, siç ka qenë edhe me 14 shkurt të vitit 2021, dhe duhet t'i lavdrojmë që të dy, edhe presidentin, edhe kryeministrin, sepse kjo qeveri faktikisht arriti që është qeveria e parë që përfundoi mandatin e plot qeverisës për 4 vite, gjë që të tjerët nuk e bën asnjëherë për lloj-lloj arsye. Dikush thjesht jepte dorëheqje për t'u rikthyer prapë në pushtet, dikush nuk mund të t'i qëndron të presionit të opozitës, por ja që Albin Kurti sigurisht që ne edhe në zgjedhjet apo në themi kështu të ardhme do t'jemi së bashku me Vjosa Osmanin dhe me të gjithë të tjerë që kemi qenë në 14 shkurt viti 2021. Avokat, kënaqësi t'u kishim në këtë komunikim.
Falënderit, falënderit për mundësinë. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, në pjesën e fundit do të flasim për sport. Na ndiqni.